Dhe që një knoqen, gjithmon me kërku ma shumë edhe ma shumë. Problematikat për cilat folëm janë fakte. Gjdo ere dhe të... Së i thonë mund jo, për nuk po më përqen, gjdo ere referi kë, unë vetë kë i ku më dhe që kime jam diferencë, do të mu liru për i referave tendencios. Sepse unë po thomë, kena referat mirë. Po kur ti ju jep hapësirë referave tendencios, është një pak herë ti jam mbyt hapësinë që aty në referave që janë të pakorruptueshëm, nuk ja, kërkojnë të skrijojnë favore. Për këtë që ata që masë këto nuk e besoj ja, që dikush me qëllime të caktuara. Jo, jo, zbim dakord unë ti që. Okej, atëherë ti dosh me argumentuar këto që argumentova. Fakti është që kjo, çeku i ki faktet. Zotëri është antari një klubi, i ki edhe një 3-4 klube që jenë anku të referi Çka fakt? Të individual. Ti pëthush referi ka bërë diska, referi pon tendencios, fakt është. Jo, okej, pëthush është? Po. Çka kom rapa? Qështë kom rapa? Pse ka bërë ato? Po, pse ka bërë studia nuk kërkuan këtë sen. Ja, mos. Po tani unë po se pas janë në studia kim qenë çka? Po atëherë nuk bën ashtu me fort. Jo, ajo që po thoni ju, është se edhe kur ka skandale të tilla, na do të më thonë mirë u kon, Malisheve ako gabim. Jo, mirë u kon, drejta ako gabim. Jo, jo. Prit pak, a dojna minimu futbolit, unë thash, potenciali i referve me integritet, në kitë vend, eksiston. Tashit, kur ti jau jep hapsiren njerëzve, sikur ky referin fjallë, ti jau mbyll hapsiren njerëzve të ri edhe me potencialisht shumë korrekt edhe që luftojnë për me marë stemen e FIFA-s e UEFA-s. Tashit, ti, nëse ki stemen e FIFA-s e UEFA-s, nëse dikush ose referte e Kosovës i qojnë këto video atje ku bëhet komisioni, atje edhe i hiqet që që ka jep. Se nuk ka sens prej jove në jove me vazhdu me skandole. Cilla për skandole interesant je, ta ulan gjdo herë, gjdo emision, veç negativitet, negativitet, po duke ty mërë trener, se jo, unë shumë të me folë ty për duke. Jo, zamra e me, nuk është ashe. Unë të thash, një refer që drita u anku se e ka persekutu. Një refer që Malisheva po thot qartë që për 7 ndeshjeve i ka referu 6. Tash jo me short, se javës vitit kalum kur u ka pa short, prej 20 ndeshjeve Arlindi tha 5-16 i ka referu. Tash, rastësore, pa short keq, me short keq. Ja, me short pa short u keq. Kuto me shart le me shart pa shart to kes. Pa refer me lyr. Mos më kuto me shart le me shart. Kuto me shart fort mirë. Ki drejti. Nuk e thash, në asnjë moment nuk e thash. Kuro me shart le me shart. Ne diçka nuk thash. Ne shtoj diçka nuk thash. Në Evropë do thot kush e organizon garat, a e dini? Hajt tregu. Klubet. Po klubet, jo hajt, po do të di. Pse nuk ka se pse nuk i bëjnë këtu në Kosovë, a e dini ti? Po pyeti klubet. A din pse si bën? Jo, ti e din, unë. Se bordi i federatës nuk don që klubet mos më kanë vënë. S'është e vërtetë ajo. S'është e vërtetë ajo. S'është e vërtetë ajo. S'është e vërtetë po thotë. Po merrni klubet se ishin deri janë organizuar klubet. Gjys kampionati shumë më bon, nuk mund më bon. Klubet nuk mund më vëllëz, se kanë nuk i kanë interesat e tyre. Nuk i lejojnë më bon. Kush ta bre ty ata? Po e di unë se po s'është e vërtetë ajo që po thosh ti. Aja po thotë se s'është e vërtetë, veç pse po e thotë ti, tash unë. Jo. Me të respektu për moshën, po nuk mundam të